të rinj që mbaruan shkollën e mesme këtë vit janë në ditë në periudhë shumë të rëndësishme. Ata janë, ju e dini, përpara zgjedhjes universiteteve ku do ndjekin studimet e larta, edhe ajo që ka qenë shpesh problematik e maturantëve ka qenë mungesa orientimit. Një orientim i mirë, një, le të themi, paraqitje e profileve të cilat janë përpara këtyre që aspirojnë të jenë student, po ideja është profilet përshtatshme që më pas përfundimit të studimeve të hidhen në kokë në tregun e punës. Dilema është më e madhe kur në sistemin arsimor ka një numër të konsiderueshëm universitetesh si publike ashtu edhe private, ndaj ekspertët e arsimit vazhdimisht këshillojnë që përpara se të rinj të hyjnë në garë për të zgjedhur institucionin e arsimit lart, duhet të marrin të gjithë informacionin rreth programeve, risive që ofrojnë, besueshmërisë e diplomave, akreditimit të institucionit që është shumë i rëndësishëm, por edhe atë që vetë universiteti ofron për këta të rinj, jo vetëm si në auditor, por edhe në kompanitë ku nesër do të mund të punësohen. Viti akademik është shumë pranë, ndaj edhe universitetet ka nisur nga puna për të treguar se sa vlen. Kjo është pjesa më e rëndësishme. Një ndërta është pa diskutim Universiteti Mesdhetar i Shqipërisë, i cili prej vitesh tani më luan një rol të rëndësishëm në formimin e studentëve dhe për të folur për risit, siç ju thash, për programet e studimit, ku mund të aplikojnë të rinj që ende nuk e kanë zgjedhur degën, kanë qenë në pritje sepse duan të bëjnë zgjedhjen e dur, sikurse unë e kam bërë në kohë time Ori pa diskutim në kohën e saj, që ka përkuar dhe i njëjti vit. Ne tani kemi në studio Holta Hebën, që është drejtuese e njësisë cilësisë dhe këshillimit të karrierës studentëve pranë Universitetit Mesdhetar Shqiptar, dhe Zerina Llambro, që është drejtues marketingu. Mirëmëngjes, mirë se vini. Mirëmëngjes, mirë se na erdhët. Shumë të rinj kanë mbaruar shkollën e mesme, tani janë përballë këtij udhkryqi të rëndësishëm të jetës ku duhet të vendosin se ku do të shkojnë më tej, si do të vijojnë studimet e tyre dhe çfarë do të zgjedhin. Tani ka shumë programe studimi dhe ka një vështirësi edhe konkretisht në zgjedhjen e institucionit arsimor, duke qenë se janë të paktë ata që ndodhen në vendin tonë. Sipas jush, cilat janë hapat që një njeri duhet të ndjek, duhet të mendoj, duhet të konsideroj përpara se ta marrë këtë vendim? Atëre, faleminderit një herë për mundësinë që na dhat që ne të vim dhe të japim kontributin ton ose këshillat tona për ata të rinj të cilët ende nuk e kanë bërë zgjedhjen e tyre. Sepse tregu i arsimit lart në fakt është një treg i cili është shumë dimensional dhe ka problematikat e veta në Shqipëri, ashtu sikurse edhe në vendet e tjera, le të themi, por ajo çfarë është më e rëndësishme për gjithë ata të rinj të cilët duan të bëjnë zgjedhjen e duhur, është informimi për institucionin ku ata do të ndjekin studimet. Çfarë do thotë ky informim? Për cilësinë e diplomave që ofrojnë këta institucione, informimi për programet e studimit në mënyrë të detajuara, pra jo vetëm dega, sepse normalisht orientimi është i tillë që programet mund të jenë të ndryshme, por kurrikulat që ato ofrojnë, a i përputhen standardeve dhe a kanë mundësi më tej që të japin mundësi integrimit të rinjve në tregun e punës, dhe gjëja që është më e rëndësishme është akreditimi institucional. Dua të ndalem këtu sepse institucionet e arsimit lart sot në fakt jo të gjithë janë të akredituar, dhe akreditimi institucional është garancia më e mirë për të gjithë ata studentë të cilët duan të kenë nesër në duar një diplomë me vlerë. Është e vula e sigurisë. Është pasaporta e sigurisë. Për fat mirë, me krenari mund të themi që Universiteti Mesdhetar i Shqipërisë ka vetëm pak muaj që ka marrë akreditimin institucional me vlerësim maksimal pozitiv, çka bën diferencë në fakt, pasi një akreditim institucional i coptëzuar nesër nuk i jep vlerë diplomës që një maturant do të mbajë në duar. Ndërkohë, viti i ri akademik domethënë sa mbaron një vit, je vonë për vitin tjetër gjithmonë, edhe përgatitjet janë aty, po sigurisht ju si universitet jeni bërgati që të ofroni risi për sa i përket programeve të studimit. Gjithmonë njeriu i riu në këtë rast duhet të di më shumë se gjeneralitetet për institucionin ku ka vendosur që do të studiojë, po mbi gjitha edhe për gjitha programet e studimit. Çfarë gjen një student i ri nëse zgjedh Universitetin Mesdhetar si institucion arsimor? Atëherë, një student i ri në Universitetin Mesdhetar të Shqipërisë sigurisht që gjen, po themi, 3 fakultete shumë të mëdha me shumë programe studimi të ndryshme, flasim për ciklin e parë studimeve, por dhe dytin dhe tretin.
Në ciklin e parë studime në Fakulteti i Shkencave Ekonomike me programe, me një largëshmëri programesh, siç është administrim biznesi, financë banka dhe kontabilitet, informatika e biznesit, Fakultetin e Shkencave Psikologjike, Sociale dhe Politike, sigurisht ai më shumë programe, unë po përmend le të themi studimet psikosociale, shkenca politike, administratë publike dhe Fakultetin e Shkencave Juridike dhe Marrëdhënie Ndërkombëtare. Këtu ka le të themi që nga vjet njërisi, sepse kemi një diplomë të integruar në drejtësi, pra 3+2, bachelor dhe master të shkrirë brenda një diplome të integruar. Kemi dhe marrëdhënie ndërkombëtare diplomaci në bachelor. Përveç këtyre programeve që unë përmenda, po në bachelor ne kemi risi në këtë vit akademik, ndoshta ti e di dhe më mirë se unë, që ka një kërkesë të madhe për njerëz që dinë të komunikojnë shumë mirë dhe që janë në kontakt me marrëdhënie me publikun, pavarësisht aftësive të tyre të tjera. Pikërisht për këtë arsye, Universiteti Mesdhetar i Shqipërisë i ka dhënë një rëndësi të veçantë krijimit të një programi për këtë vit, komunikim dhe marrëdhënie me publikun. Sigurisht një program i kërkuar, pasi jemi bazuar në kërkesat, ne kemi analizuar tregun e punës. Kjo është risia në bachelor. Nuk mbetemi me kaq. Sigurisht që kemi dhe diplomat në masterin profesional. Për të gjitha ata studentë që kanë mbyllur një 4 vjeçar, por duan të profilizohen më shumë, po pra bazuar në tregun e punës, kemi një master profesional hartim dhe menaxhim projektës që është fantastik, le të themi, në kurrikulën e tij, dhe një master profesional që është auditim i brendshëm dhe kontroll financiar. Të gjitha këto janë risit për këtë vit, por sigurisht duke qenë një universitet kaq i madh dhe me programe kaq të shumta dhe me kurrikula po kaq të mira, patjetër që jemi në pritje të studentëve dhe është detyra jonë që ne patjetër t'i njoftojmë se cila është gjëja më e mirë, zgjidhja më e mirë për ta. Edhe t'i orientoni dhe t'i ndihmoni në një farë mënyrë, por nisur edhe nga kërkesa dhe vitet e shkuara, keni bërë ju ndoshta një panoramë disi se cilat kanë qenë dega apo fakulteti më i preferuar nga nxënësit që kanë ardhur nga të rinjt në Universitetin Mesdhetar? Në fakt, fakulteti më i kërkuar apo programet më të kërkuar lidhen me Fakultetin e Shkencave Ekonomike, për ish të vërtetës, por kjo nuk do të thotë që do të mendojë socialet, me thënë drejtën. Megjithatë ka një rritje të numrit të regjistruarve të shkencat sociale, por programet e Fakultetit Shkencave Ekonomike janë më të kërkuara. Kjo nuk do të thotë që do t'i lëm pas dhe programet e tjera, por në bazë të statistikave trendi në rritje është tek shkencat ekonomike dhe ne jemi shquar që numrin më të madh të studentëve e kemi tek ky fakultet. Ekonomik qarnë të gjithë. Po, patjetër. Po, në fakt Universiteti Mesdhetar i Shqipërisë ka lindur me një fakultet ekonomie, sepse është themeluar nga një ekonomist. Po. Kështu që normalisht do ta kishte aty një pikë të fortë. Patjetër. Ju si universitet a keni kritere për zgjedhjen e studentëve të rinj, si janë kuotat e pranimit në bazë të fakulteteve që disponon? Patjetër. Kriteri më i rëndësishëm, që është kriter ligjor, në fakt nuk është kriter që e kemi vendosur ne, por që ka sjell prurje më të mira, jo vetëm në universitetet private, por në të gjithë universitetet në Shqipëri, është kriteri i mesatares. Vendosja e mesatares mbi 6.5 për të ndjekur një program studimi bachelor, besoj që ka orientuar ndryshe të rinj, duke në fakt në një farë mënyrë duke i afruar më shumë pranë tregut punës. Ne pse e them këtë? Sepse jo të gjithë mund bëhen ekonomist, jo të gjithë mund bëhen jurist, por ka aktualisht diploma profesionale 2 vjeçare dhe neve i kemi hapur këto që vitin e kaluar si një alternativë për gjithë ata të rinj në fakt, të cilët nuk munden të plotësojnë kushtin e mesatares. Dhe kryesisht këto programe studimi janë programe të cilat ofrohen në fushat që i përkasin të ardhmes në teknologjinë e informacionit, digitalizim apo elektronik, dhe janë alternativë shumë e mirë që erdhën në fakt si nevojë për shkak të nevojës që ka tregu i punës për profesionistë. Ne aktualisht jemi gati të presim rreth më shumë se besoj 1500 studentë të rinj. Universiteti Mesdhetar i Shqipërisë aktualisht ka rreth 3500 studentë. Pra në një dekad nga themelimi i tij, besoj që ka superuar vetveten dhe është sot një nga institucionet, le të themi, më serioze të arsimit të lartë. Universitetet private kanë bërë historinë e tyre në vendin tonë në mënyrë të për mirë ose për keq. Pa diskutueshme. Unë jam një ndër
Po unë çfarë jam? Edhe unë jam një ndër ta, se unë dhe Ori kemi mbaruar të dy shkollë private, por thënë kjo është shumë e rëndësishme për një të ri që të di dhe të pretendoj nga në rastin konkret nga Universiteti Mesatar i Shqipërisë, le të themi atë sigurinë edhe fuqinë e përshtatjes pas studimeve për tu integruar me njërin në tregun e punës. Ka një lloj statistike, do të thënë këta të rinj që do të trokasin në derën tuaj. Përgjigjet kush të dojë, Edhe ata që kanë përfunduar. Ata që kanë përfunduar tregun e punës janë të suksesshëm sot. Ka një lloj statistike. Shifrat flasin edhe për këtë, meqense se ekonomiku është pika ju e fortë. Patjetër, që mbas përfundimit të studimeve bachelor, rreth 85% le të themi të studentëve tanë janë të punësuar dhe ne këtë e kemi si statistikë nga rrjeti alumni që ne kemi në Universitetin Mesatar. Por ne vjojmë të ndjekim këta student dhe aktualisht nuk na rezulton që asnjë student që ka marrë diplomën në këto 12 vjet në Universitetin Mesatar të Shqipërisë të ketë ngelur i pa punë. Kryesisht pjesa më e madhe e tyre janë të punësuar në biznese private dhe nuk mungojnë rastet e suksesit në sipërmarrje, por dhe punësimin administrativ pa diskutueshëm. Nëse dikush çohet edhe sot troketesh problemi i tij, në sensin se çfarë s'ndodh jam. Nëse dikush ka një diplomë në dorë, duhet që të punoj fort që ta meritoj diplomën dhe mbi të gjitha të vazhdoj rrugën e vet, sepse një diplomë nuk mjafton, le të jetë Universiteti i Harvardit për të bërë rrugën tënde në jetë. Dhe ne këtë i themi të rinjve gjatë qëllimit të karrierës. Do të thonë këto klishet që ne jemi më të mirët, po më të mirë nuk keni parë, ne nuk funksionojnë. Ne i themi atyre të ndjekin ëndrat dhe dëshirat, pasionet e tyre, por nëse ti nuk investohesh në dije, absolutisht që mund ta gjesh veten dhe pa punë. Përpos kësaj doja të thëj edhe faktin që te këshillimi i karrierës nuk mbetemi vetëm kaq, po në këtë le të themi rritjen e numrit të punësuarve që diplomohen nga Universiteti Mesatar i Shqipërisë ndikon dhe vetë institucioni, duke filluar që me gjetjen e praktikave dhe internshipeve, që shumë e rëndësishme, nga që lidhin nga marrëdhënie marrëveshjet që kanë me institucione të ndryshme kombëtar. Kështu që është synimi i Universitetit Mesatar të Shqipërisë që t'i ndihmoj studentët edhe në gjetjen e profesionit. Ju e dini, në një vend ku papunësia është plag, njeriu nga halli dhe njëri mendon pa u futur akoma në 3 vitet e para të studimit akademik, mendon për tregun e punës, sepse nevoja është e tillë që njerëzit më të drejtë. Që në zgjedhje, që në momentin e zgjedhjes së programit që do të ndiqja profilit që do të bëj, dihet që çfarë është ajo pyetja, çfarë do të bësh kur të rritesh. Pra unë kur të rritem do të bëj. Absolutisht. Një ndër diskutimet e kahershme që me nisjen e ekzistencës së parë të universiteteve private në Shqipëri ka qenë edhe akreditimi, që ishte si një certifikim dhe është një certifikim që duket se nxënësve apo edhe prindërve i jep një tjetër lloj garancie dhe sigurie. Çfarë ndodh me universitetin tuaj dhe me procesin e akreditimit duke konsideruar standardet që vetë universiteti duhet ofrojë? Atëherë, Universiteti Mesatar i Shqipërisë kujdeset që të gjitha programet e studimit që ofrojmë, thash, janë të shumta, të kalojnë në proces akreditimi dhe sigurisht flasim për jo vetëm për këtë akreditimin institucional 6 vjeçar që kemi marrë së fundmi, por edhe për akreditimet e programeve. Çdo program i ngritur në Universitetin Mesatar të Shqipërisë kalon në atë fazën e plotësimit të kërkesave ligjore, po themi, e plotësimit të kërkesave për infrastrukturën dhe plotësimit të kapaciteteve të kërkimit shkencor. Vetëm në këtë mënyrë, domethënë ne ja kemi dalë mban të paktën deri tani që të kemi akreditim institucional 6 vjeçar që do të thot nota 10 në rang programe. Plus akreditimet e programeve. Diplomat që lëshohen nga ky universitet, sa të besueshme janë, se kjo është pak evazive, se sigurisht janë besueshme, po a njihen për shembull edhe jashtë kufive? Sigurisht njihen jashtë kufive. Fakti që akreditohen këto programe do të thotë që diploma njihet, por këtë gjë e faktojmë edhe me faktin kur studentët vetë kanë mundur të aplikojnë me diploma të Universitetit Mesatar të Shqipërisë edhe në vende të tjera jashtë Shqipërisë. Dhe studentët e Universitetit Mesatar të Shqipërisë që kanë mbyllur një le të themi cikël studimi bachelor kanë mundur që të ndjekin studimet master profesionale apo masterin e shkencave në një vend jashtë Shqipërisë. Kjo do të thotë që është më së besueshme për te kufive përderisa kemi të faktuar situatën e kapacitetit. Ka kohë pa diskutim, po njeriu kur flirton
le themi me një institucion arsimor do ta di dhe ta njohë të gjithë paketën. Kështu që ka kohë deri në vitin e tretë të sistemit bachelor për të bërë praktikën, po bashkëpunimi me institucionet, me bizneset, me kompani ndryshme sigurisht që është i vendosur që për fillimit aq më tepër që Universiteti Mesatar i Shqipërisë pa diskutim e ka prej vitesh tani më, duke qenë se është i pozicionuar fuqishëm në treg. Tani është i përballueshëm Universiteti Mesatar i Shqipërisë. Bursa. Në tarifat apo në bursat, sepse Në tarifat dhe në bursa, na shpjego ti. Atëre, për sa i përket tarifës, Sigurisht që bursa është shumë jorë se këtë mëngjes kur dikush dëgjon, pas kam një opsion kaq të mirë, pas kam edhe mundësinë e bursës. Politika e bursave shumë e rëndësishme në çdo universitet. Politika e bursave kur është reale është vërtet shumë e rëndësishme, edhe mund të them me shumë kënaqësi që vetëm jo më larg se dje i dhan bursë një nga vajzave që konkuron në She's on Top. Përpara 4 ditësh Universiteti Mesatar akordoi 2 bursa të tjera në Tirana Art Fest, 2 maturantë të cilët kishin talente të veçanta. Kjo është vetëm një nga llojet e bursave që ne ofrojmë, pra janë bursat e talentit që jepen për persona të cilët kanë një talent veçantë dhe ne kemi kënaqësi që kemi prurë në universitetin ton. Bursa tjetër që është bursa më e rëndësishme është bursa e karakterit social, është bursa që ofrohet të gjithë atyre maturantëve të cilët nuk kanë mundësi ekonomike për të përballuar studimet, por nga ana tjetër janë ekselent dhe ata mund ta them me krenari janë më të mbështeturit në Universitetin Mesatar Shqipërisë. Është një derë e hapur që nuk do të mbyllet kurrë dhe është kënaqësia më e madhe kur ti jep mundësinë këtyre të rinjve, të cilët nuk e di se si do ta gjenin rrugën në një mënyrë tjetër, dhe është kënaqësi e madhe kur ata shkëlqejnë dhe punsohen në pozicione shumë të mira pune pastaj në vijim. Absolutisht. Gjithashtu kemi dhe bursat e ekselencës, që janë bursa për maturantët shumë të mirë. Edhe këto janë bursat të cilat Universiteti Mesatar i ofron prej vitesh dhe këto bursa në fakt kanë bërë që të kemi maturantë shumë të mirë nga të gjithë gjimnazet e veçanërisht të Tiranës, por edhe në rrethe gjithashtu. Ka mbetur ndonjë gjë për merak, Holta, Zerina? Jo, i thanë të gjitha mendoj. Ne mirëpresim studentët e ri, të shpresojmë një herë në tërësi që të kaloj gjithë kjo situata që jetuam, që dhe pra këtu arritëm ta menaxhonim. Dhe të gjithë studentët janë të mirëpritur në Universitetin Mesatar Shqipërisë me të gjitha programet, por sigurisht sipas dëshirës së tyre, domethënë pasi ta kenë vendosur se cili është profili që do të marrin dhe ne mbështetin dhe suportin për një këshillim ndoshta edhe më të mirë. Dhe këtë vit jo më online, po në auditor, sepse auditoret bosh nuk janë gjë fort e bukur, kështu që Universiteti Mesatar i do plot auditoret. Bolm online. Universiteti Mesatar i Shqipërisë e bëri hapin e parë. Të radhës jeni ju miq që e ndoqët këtë segment. Edhe kuriozitet që mund të keni, mjafton që të shkoni atje të kontaktoni, edhe Holta është e sigurt bashkë me Zirinën që do t'ju mirëpres për t'ju dhënë më tej informacione.